Afrimi i 14 shkurtit ditës së të dashuruarve e një orë në të gjithë botën ka bërë që vullnetarët e operacionit Kolomba të shoqatës Papa Giovanni të organizojë një aktivitet sensibilizues të veçantë me qëllim pajtimin. Ne jemi një shoqata që quhet Operacione Kolomba, që është një shërbim me brenda komuniteti Papa Giovanni 23, edhe çdo 12 çdo muaj ne organizojmë një manifestimin kundër gjakmarrjes dhe hakmarrjes. Në funeralet e shkodrës, për të sensibilizuar shoqërinë civilën kundër gjakmarrjes dhe hakmarrjes. Këtë muaj jemi këtu si çdo muaj me vullnetarët e tjera për të ftuar të gjithë qytetarët për të bërë një veprim simbolik këtu, sepse këtë muaj është gjumbëdjeta është afër Shën Valentinit, atëherë mesazhi çdo muaj është fare prishe zemrën tënde. Koordinatorja e projektit deklaron se mesazhi është i qartë për të lënë më njan gjërat negative të jetës tonë dhe për të përpjekur që gjithnjë të jetojmë në harmoni me njëri tjetrin. Ne dëshirojmë që persona që marrin pjesë në këtë manifestimin shkruani një mesazh negativ edhe pastaj merrni një mesazh i pozitiv për falje edhe për pajtimi edhe për pace. Mesazhi është një pajtimi kombëtar për të eliminuar, për të shkatruar fenomenit e gjakmarrjes që shkatron Shqipërinë. Operacioni Kolomba prej kohësh ndodhet në Shqipëri duke zhvilluar një sër aktivitetesh sensibilizuese, si dhe duke mbledhur ndihmë monetare për familjet që kanë probleme me gjakmarrjen, si dhe duke ndërhyrë për të shuar konfliktet e ndryshme.